Shitet tokë truall me potencial të shkëlqyer investimi, e pozicionuar përballë restorantit Sofra e Gjyshit, në Bathës, buzë aksit kryesor rrugor që të çon drejt llixhave të Elbasanit. Shumë pranë kryqëzimit strategjik Kuqan Cërrik Elbasan. Prona ka një sipërfaqe prej 1300 metrash katror, me gjerësi 13 metra dhe gjatësi rreth 100 metra, duke ofruar shtrirje ideale dhe ekspozim maksimal nga rruga kryesore. Pika më e fortë e kësaj prone është pjesa e përparme, e cila është e projektuar dhe përgatitur për lavazh makinash. Trualli është i pajisur me kabinë funksionale, energji elektrike trefazore, tendë pune dhe sipërfaqe të asfaltuar, gati për funksionim të menjëhershëm. Një mundësi ideale investimi si për biznes aktiv që gjeneron të ardhura, ashtu edhe për zhvillim të mëtejshëm në një zonë me lëvizje të lartë dhe fluks të vazhdueshëm. Shitet vetëm 50.000 euro.